Covid não tem medo. No caso de anime, era vírus e vetam que passa ficção na economia. Na artime na contrata da concessionária, taxa paguas vestibular, todo faturohen, era 220 milhões de euros, mas um dia de vida vem a vir. Kjo, por shkak të papërgjeshmëris, edhe manis për koncensionet. Plot 5 PPP, ose 30% më shumë nga vlera e propaganduar, do të grabisin të ardhurat tona. Për inceneratorin e Tiranës, dëmi është i barabart me 104 milion euro. Për sterilizimin, 53 milion euro më shumë. Për laboratorët, 33 milion euro më shumë. Për rrugën Milod-Valdren, 24 milion euro më shumë. Për check-up, 8.5 milion euro më shumë. Deri më tani, nuk ka asnjë të dënuar për dëmet që janë shkaktuar buxhetit të shtetit dhe taksa paguesve shqiptar. Këto 240 milion euro mund të përdoreshin për të mbështetur shtresat në nevojë, si përmarrjen dhe shëndetësinë në luftën e vështirë ndaj COVID-19. Kush është tradhtari tani?